Një sekuritet është përdorur në qindra raste për të kryer një abuzim që konsiderohet si skandali më i madh në shëndetësi. Fjala është për aferën e laçeve që ka kushtuar pranë nga drejtori të drejtorisë rajonale të fondit të sigurimeve dhe 8 persona të tjerë. Kjo është një recetë e rregullt e ilaçeve të rimbursueshme. Ajo ka të dhëna më të plota se një recetë e thjeshtë. Të dhënat pacientit, patologjia, ilaçet që duhet merren në farmaci, në të ka vetëm një nënshkrim të mjekut dhe vetëm një vulpë po të mjekut. Më pas asaj shtohet dhe një vulpë e institucionit. Në recetat abuzive, sipas auditit, ka patur emra mjekësh të mbivendosur dhe vula të paqarta. Po ashtu me vlerë më të lartë ilaçeve se një recetë e zakonshme. Presidenti i Urdhrit të Mjekut Fatmir Ibrahimaj me shqetësim thotë se janë denigruar bluzat e bardha. Ndërsa si mjek pediatër prej vitesh, tha se një recetë përmban vetëm një nënshkrim të mjekut në përjashtim të komisioneve të veçanta. Dhe në anën tjetër, farmacit e dallojnë fare mirë vulën origjinale të mjekut. Recetat firmosen nga një mjek dhe kërkesa është që të duken qartë edhe emri i mjekut, vula e tij personale, vula e institucionit dhe firma e tij. Në raste të veçanta ka receta kur jepen nga konsulta, nga komisione të ndryshme që mundet të ketë edhe firmë të dytë apo të tretë. Por si praktik, ajo që dominon është çdo recetë ka firmën e mjekut që e lëshon. Këtu do të rriqa vëmendjen çik edhe për farmacitë që të jenë më korrekte në kur ekzekutojnë recetat, që të shikojnë sidomos recetat me mbursim të jenë dukshëm dhe qartë emrat, vulat, firmat e kështu me radhë. 47 farmaci në Tiranë dhe në periferi të Tiranës janë hetim të këtij skandali, të cilat kanë ekzekutuar ilaçe të rimbursueshme për 600 receta, ku e përkthyer në para sipas auditit kalon vlerën e 1.5 miliard lekëve.